Uniformat blu janë simboli rendit dhe sigurisë, por jo rallëherë, ka rastisur që vetë zyrtarët policorë të akuzohen për vepra penale. Jo më ndryshe, një prej tyre dyshohet të këtë kryer veprën penale të ngacmimit seksual, e mbrëm, ranë në pranga të inspektoratit. Hetuesit inspektoratit policor të Kosovës kanë arrestuar mbrëm një zyrtar policor në PEI, me dyshimin se i njëjti ka kryer veprën penale të ngacmimit seksual. Me vendim të prokurorit kompetent, zyrtari të dyshuar i është caktuar masa ndalimit për 48 orë. Si pjesë e procedurave administrative, për zyrtarin e dyshuar, IPK i ka rekomanduar policisë së Kosovës edhe suspendimin e tij. Lidhur me rastin, prokuroria ka bërë kërkesën e saj për paraburgim të dyshuarit. Prokurori i shtetit në koordinim me plot me inspektoratin policor dhe ka arrestuar një zyrtar policor të dyshuar për veprën penale ngacmimi seksual. Dhe i njëjti është arrestuar dhe urdhën prokurorit të shtetit pasi intervistimit është dërguar në ndalim për 48 orësh. Gjithashtu për të është parashtruar kërkesa për caktimin e masës së paraburgimit, ndërkaq viktimës i është dhënë mbrojtja nevojshme për shfrirë nga mbrojtësi viktimave, psikologu, prokurori i shtetit dhe zyrtarët përgjegjës policor. Gjithashtu, prokurori i shtetit ka udhëzuar policinë e Kosovës që të merren veprime shtese ndihmore në mënyrë që të zbardhën gjitha thonë të kësaj vepre penale. Si që mërvesh duka gjini, viktima në fjallë është e mitur dhe ka lidhje familjare me policin arrestuar.